Mëngjezi I trishtë, bëlbëzonte, agonte lehtë, lehtë pa ty. Unë ecja heshtur I menduar, e të kërkoja veç me sy. E shiu fliste me nga dalë, e njerëzit rrugët I pushtonin. Po zbrazët tiranët duke, se sytë tu nuk e malonin. E brishtas zojtë drithëronin, bi pësheretima ekspres kafesh. Diku tash në orët zhvirgjeronin, tek dilnin fsherazi si mesëresh. Makinat zinin mërmërisnin, tek semaforët kërcisnin dhëmbët. Atje në qendër, vetë Skënderbeut, dielli I lashtë I puthe këmbët. E shi u fliste me nga dalë, kur njerëzit rrugët I pushtonin. Po zbrazët tiranat dukej, se sytë tu nuk e malonin.